Jusufi alejhiselam ishte kalu shumë. Kur ishte në moshën 12 vjeçare, çohet mëngjes, shkon ke babai i tij Jakubi, profeti i madh, dhe i thotë ja ebedi inni raitu ahad ashra kawkaba. Tha u babai im, kam ëndëruar kur isha vjetur, një ëndër të çuditshme, 11 yje, dielli dhe hëna u shkëputën nga qielli, erdhën para meje dhe më porulën dhe më bën seshtë. Jakubi u gëzuar shumë, Jusufi ishte moshën 12 vjeçare. U gëzuar shumë se e kuptoi që nga ëndra, djali i tij Jusufi, i bekuar dhe i ndriçuar nga i madhi Zot, do t'i jepte Zoti pushtet, fuqi, të drejtësisë dhe të mirësisë në tokë. Ashtu siç ndodhi në fakt. Por i dha i këshill se babai dhe nëna do t'jenë të mençur. Duhet t'i psikologjisin fëmijët e tyre, të mirat që kanë dhe veset që kanë. 10 fëmijë të tjerë që i kishte me bashortin tjetër që i kishte vdek, që ishin më të mëdhej, fëmijët e mëdhej ishin 10 djem, i kishte me bashortin tjetër që i kishte ndru jetë. Ishin xheloz shumë ndaj Jusufit dhe Benjaminit, ishin 2 fëmijët e vegjël të Jakubit me nusin mbasi i kishte vdek e para ishte martuar me dytën. 10 djem, po jo një, as 2. Të 10 kishin të njëjtën mendje dhe ishin xheloz dhe smiranjos ndaj Jusufit dhe Benjaminit. Kur ja tha këtë ëndër, i dha i këshill profeti i madh, djali i tij po ishte akoma i vogël, Jusufit. I tha mos ja trego ëndrën tënd dhe vëllezërve tuaj se do të xhelozojnë dhe do të bëjnë intrigë. Jusufi i sinqert 12 vjeçta vëllezërit e mi, pra janë shumë të afërt vëllezër, por mësoi një gjë në këtë xhumat begat. Kurani nuk është libër ideal, është libër real. Që këtu e kupton këtë gjë është prit madhit Zot. Pse nuk ka tregu vetëm për Jusufin, po ka tregu dhe për vëllezërit e vet. Se është libër real dhe jo ideal, që do thotë që ta tregon drejt, pa ekuivok, që vllai jot nesër mund të bëhet armik dhe intrigant. Kur tregon për Nuhun alayhis salam, edhe për Lutin, dy profet, të dy bashortët e tyre e kanë tradhtuar profetët. Apo Habili me Abilin, dy bijë të Ademit vranë njëri tjetrin. Apo 10 fëmijë e Jakubit, tradhtuan babën e vet. Pra jo gjithmonë ëndrat ke fëmia dalin siç i mendon ti. Imagjinoj ishte pejgamber, babai ishte pejgamber Ishakut, gjyshin e tij Ibrahimin, pejgamberi i madh i njerëzimit. Jakubi ishte nipi i Ibrahimit alayhis salam dhe 10 fëmijët asnjëri nuk i doli sipas ëndrave që ai kishte. Mos u përzit. Gjithmonë derisa të japësh shpirt, do të përpiqesh që fëmijët të jenë rrugë mbar. Asnjëherë mos u mërzit. Dhe asnjëherë mos u bëni padurueshëm, dhe asnjëherë mos e lësh shejtanin në makup të shojë atë totalisht në shkatrim.